Për kryeministrin Edi Rama të investosh në Shqipëri është një ide shumë e mirë. Sipas tij, qeveria ka krijuar incentiva në përmirësimin e klimës së biznesit dhe ka vendosur një sistem taksimi favorizues. Kemi një kosto të punës kaq të ulët dhe 15% të atij fitimi për biznesin, çfarë do qoftë ai. Gjë që në Gjermani nuk është e mundur as të mendohet e jo më të aplikohet në realitet. Dhe pastaj shumë avantazhe të tjera që në fund, duke bërë një bilanc, mund t'ju them se në përgjithësi të investosh në Shqipëri është një ide shumë e mirë. Fushat kryesore ku shefi qeverisë kërkon investitor janë energjia, turizmi dhe bujqësia, ku theksoi dhënien me qira të tokës për 1 euro deri në 99 vjet. Potenciali është shumë i madh në fushën e energjisë, nga hidro tek nafta dhe mineralet. Sektori prodhues ka një potencial të madh zhvillimi, me një kosto ende shumë të ulët të krahut të punës, por me cilësinë më të lartë që dikush mund të kërkojë për tregun evropian. Kemi aprovuar një paketë të re legjislative për të mbështetur investitorët në fushën e turizmit, duke ju ofruar tokën për 1 euro në vit, jo për metër, për vit, dhe në bazë të shkallës investimit. Kontrata ka një kozgjati që shkon nga 33 në 99 vjet. Gjatë vizitës së tij në Hamburg, kryeministri vlerësoi mbështetjen që Gjermania po i jep Shqipërisë si donatori më i madh në këto 25 vite për vendin.